Presidenti Biden takon von der Leyen, flasin edhe për dialogun Kosovë-Serbi. Von der Leyen thot se procesi po shkon në drejtimin e duhur. I dërguari evropian Miroslav Lajça kërkon vendosjen e dialogut mbi politikën e përditshme partijake. Presidenti serb Vučić deklaron se shqiptarët duan të shtyjnë Serbin në konflikt me NATO-n. Ambasada amerikane në Podgoricë shpreh shqetësimin për synimin e mazhorancës së vjetër për të formuar një qeveri të re. Milorad Dodi kërkon që ambasadori amerikan Murphy të mos sillet si president i një partie politike në Bosnjë-Hercegovinë. Hebrejnë do të bëhen pjesë e kushtetutës së Maqedonisë së Veriut. Izraeli vlerëson ndihmën e Shqipërisë ndaj hebrejnëve. Turqia zyrtarisht në zgjedhje më 14 maj. Përshëndetje, mi ishemi live në Balkana, VC News, unë jam Linda Karadaku. Përveç lajmeve fleshës apo ndoshët, kemi edhe dy lajme më të fundit. Nikos Dendias, ministri jashtëm i Greqisë, shkon nesër në Kosovë. Do të ketë takimet atje me presidenten Osmani, me kryeministrin Kurti dhe me ministren e jashtëm Donika Kërvalla-Shvarc. Ndërko, është njoftuar po sot se këfori forca e NATO-s në Kosovë do të ketë një stërvitje të fuqishme, treditore, që do të jetë edhe pjesë e stërvitjes nga ajri, pra që do të jenë edhe helikopterët pjesë e stërvitjes. Ndërko, vazhdojmë të jemi në lajmin kryesor të rajonit në atë që ka të bëj me Kosovën dhe Serbin, pra me dialogun Kosovë-Serbi dhe përpjeket e fuqishme gjithashtu për të arritur një marrëveshje për normalizim të plot të marrëdhënieve midis dy vendeve. Për të gjitha këto, do të flasim e njëherë me Pal Lekaj, është antar i kryesisë së Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Zoti Lekaj, përshëndetje. Përshëndetje, Linda. Filloj me njëherë me qëndrimin e opozitës, sepse në fakt, qëndrimi i Aleancës është ndryshe nga dy partitë e tjera opozitare. Ju e mbështesni marrëveshjen në nënshkrimin e saj, pavarësisht nga të gjithë kritikat që keni për qeverinë Kurti. Sepse ka njerëz që thonë që mund të jetë për qëllime elektorale, ka njerëz që thonë që bëhet sepse janë interesa nacionale. Të kemi një shpjegim nga dore parë, nga ju vetë që jeni pjesë e Aleancës. Po, Linda, sa i përket marrëveshjes mes Serbisë dhe Kosovës, apo marrëveshjes franko-gjermane, ne si Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës, pas analizës dhe shqyrtimit të dokumentit, i kemi thënë po kësaj marrëveshje, por me disa pika që janë bukur jo fort pranueshme për Kosovën, si që është asociacioni i komunave me shumicë serbe, po ashtu statusi i kishës ortodokse serbe, dhe mirë po si tërsi ne kemi pa që marrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë, apo propozimi franko-gjerman, është i dobishëm për shtetin e Kosovës dhe de jure e njef Kosovën si shtetë të pamvarë. Aja që flitë që Aleanca ka bërë për elektorat, apo për çështje nacionale, ne kemi treguar pjekuri politike çdoherë dhe kur ka qenë interesi i shtetit Kosovës, ne çdoherë jemi kanë në përkrahje të forcimit shtetit Kosovës, pambarësisë Kosovës, duke mos llogaritur fare, ama bashkë fare elektoratin, apo fuqinë e Aleancës, por ka mbizotruar shteti dhe interesi i shtetit Kosovës dhe Aleanca ka treguar që është gatshme të ul flamurin partijak në, po e them, në interes të shtetit Kosovës. Dhe ne mendojmë që duhet të nënshkruhet kjo marrëveshje, sepse i normalizon raportet mes Kosovës dhe Serbisë, dhe Kosovës i jap rrugë në antarësim në organizmat në ndërkombëtar, si dhe në njohje nga peshqja evropiane. E qartë, e qartë. Zoti Lekaj, në fakt, ajo që pyesim dhe është sigurisht do tjetë lajmi ditës edhe javën që vjen, por edhe në vazhdim, është a do të arrihet marrëveshja në ohër? Pra, a do të bihen të akord palët për marrëveshjen, se me sa duket nuk do të kemi ceremoninë në shkrimi. Qfar dini ju nga burimet tuaja, nga partia?
Ajo që vën pikpyetje marrveshjen është aneks marrveshja, sepse ne nuk e kemi pas një dokument tillë, nuk është debatuar në kuvent. Dhe po thuaj se qeveria është e heshtur në këtë drejtim, edhe faktori ndërkombëtar është i heshtur, dhe derisa ne nuk e kemi analizuar aneks marrveshjen dhe çka përmban aneks marrveshja, ne kemi përkra në parim marrveshjen, por i mbetet kryeministrit Kurti që vej apo ta firmos apo jo marrveshjen. Sa i përket anës tonë si Aliancë për Ardhmërinë e Kosovës, i themi që duhet të nënshkruhet kjo marrveshje, edhe duhet kemi vëmendje sa i përket aneksit të kësaj marrveshje. E qartë, edhe një pyetje, zoti Lekaj. Në fakt, ajo që pritet, sido që të shkoj takimi 8 marsit, nëse gjithçka shkon mirë dhe e kemi këtë marrveshje Kosovë-Serbi, do duhet që të kaloj në parlament. Në këtë rast në parlamentin e Kosovës, sepse në dy parlamentet respektive do t'jetë. Në parlamentin e Kosovës, duke pasur parasysh qëndrimin hezitues të dy partive të mëdha opozitare, bëhet fjalë PDK-ja, LDK-ja, po në veçanti PDK-ja. Mendoni që ka rrezik që të mos jetë numri mjaftueshëm i votave në parlament për të? Po, si që thatë, me të drejtë, duhet kjo marrëveshje të ratifikohet në kuvendin e Kosovës dhe duhet me 2/3 e deputet dhe të parlamentit Kosovës, dhe nëse dy partit opozitare, si që është PDK-ja dhe LDK-ja, nuk e përkrahin, atërë nuk do të ratifikohet marrveshja në fjalë. Por, nuk është aja që duhet e mirët Alianca për Ardhmërinë e Kosovës që t'i bëjnë numrat, por i mbetet qeverisë që të dakordohen edhe me partit opozitare. Por ne si Aliancë për Ardhmërinë e Kosovës, ne kemi thënë po, për pos asaj që ne kemi deklaruar haptas që nuk vjen shprehe një asociacion me kompetenca ekzekutive. E qartë, e qartë. Zoti Lekaj, faleminderit shumë që ishit me ne në Ballkan sot. Faleminderit shumë. Linda, gjithat mirat, faleminderit. Gjithashtu. Miqtë mi, ishim me Pal Lekajn, antari kryesisë Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, është një nga tre partit opozitare që ndrimi AK-s është që marrveshja duhet të nënshkruhet dhe duhet të zbatohet. Pra, votat e tyre në kuvendin e Kosovës, kur të vi puna tek ratifikimi i marrveshjes, janë të garantuara. Por, çfarë ndodh me dy partit e tjera opozitare, PDK-n, LDK-n? PDK-ja, Partia Demokratike e Kosovës, ka shprehur rezervat e saj, veçanërisht me faktin që njohja e ndërsjell nuk është në qendër, por jo vetëm, nuk është vetëm kjo arsyeja. Ndërkohë që Lidhja Demokratike e Kosovës ka kërkuar sqarime shtesë për dy nene të dokumentit, është neni 7 dhe neni 11. Ndjekim një kronik të përgatitur nga Newsroom-i i ABC News edhe të shikojmë se çfarë kanë thënë përfaqësuesit e këtyre dy partive. Teksa ka mbetur vetëm një javë nga atakimi nivelit të lartë Kosovë-Serbi në Ohër. Partitë opozitare në Kosovë janë shprehur me skepticizëm ndaj qëndrimit që ka mbajtur kryeministri Albin Kurti. Nën kryetarja e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Çitaku, thotë për Kosova Press se kryeministrit Kurti i ka mbetur që të shkojë vetëm në ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes, pasi konsideron se ai është pajtuar me gjithçka, çka ka plani franko-gjerman. Përfshirë dhe zbatimin e ti. Kryeministri tashmë është pajtuar me çdo gjë në atë plan dhe është vetëm çështje ditësh se kur do të mbahet ceremonia e nënshkrimit. Më kritik, karshi kryeministrit është deputeti Lidhjes Demokratike Avdulla Hoti. Ai është shprehur pesimist se Kurti do të shtyjë përpara agjendën e tij teksa ka theksuar se i vetmi negocim që do të bëhet do të jetë modaliteti për statusin e kishës ortodokse dhe vetë menaxhimin e komunitetit serb në Kosovë. Ta nuk janë gjendet negocojnë asë një gjohë. Qfar degradimi ky është i proceset që tash dialogut bartët në shku, edhe bartët veç me negocu datën kur të me lohët asociacioni. Edhe këtë statusin veçant kishave ortodokse serb. Ose modalitetet e vetë menaxhimit të komunitetit serb në Kosovë. Analisti i procesit të dialogut, profesori universitar në Britaninë e Madhe, Seb Bytyçi, thotë se Kosova e ka komoditetin që të negociojë më ashpër përsa i përket aneksit të marrëveshjes me Serbinë. Kosova është në një pozitë më komode kur është arritur pajtimi për planin në përgjithësi që nënkupton njohje de facto nga Serbia,
dhe gjithashtu kjo në kupton se nuk mund të ketë kthim mbrapa për Serbinë, që ja jep Kosovës një komoditet që të negocioj më ashpër sa i përket aneksit të implementimit ku përfshihen edhe çështjet që kanë bënë me asociacionin. Më 18 mars në Maqedoninë e Veriut, pritet të mbahet takimi mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, ku pritet të diskutohet plani i Bashkimit Evropian për dialogun dhe aneksi për zbatimin e tij. Ndërkohë, në Shtetet e Bashkuara ka pasur një takim shumë të rëndësishëm në cilin është folur edhe për Kosovën edhe për dialogun midis Kosovës dhe Serbisë. Bëhet fjalë për takimin midis presidentit amerikan Joe Biden dhe Ursula von der Leyen, presidente e Komisionit Evropian. Vet von der Leyen ka folur për këtë pas takimit me presidentin amerikan. E ndjekim çfarë ka thënë. Presidenti Amerikan, Joe Biden, ka takuar presidentin e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, në shtëpinë e bardhë. Von der Leyen ka konfirmuar se pjesë e këtij takimi bilateral ka qenë dhe dialogu Kosovë-Serbi dhe ka theksuar se ende ka shumë çështje për t'u zgjidhur me spalve, por procesi po shkon në drejtimin e duhur. Touched upon the topic briefly indeed, it is very important that the Serbia-Kosovo dialogue continues. Ne me të vërtet e prekëm edhe këtë temë shkurtazi. Është shumë e rëndësishme që dialogu Kosovë-Serbi të vazhdoj. Nuk është as pak e lehtë, pasi ka ende shumë çështje për të zgjidhur, por procesi po shkon në drejtimin e duhur. Kemi mbështetjen e të dyja palëve për këtë dialog. There is a roadmap how to get there. Në tavolinë është një plan i mirë, është një udhërrëfyes se si të arrihet aty. Ne presim dhe shpresojmë që të dyja palët, Kosova dhe Serbia, të jenë shumë konstruktive. Ndërkohë, presidenti i Serbisë prej ditësh vazhdon të flasë në lidhje me dialogun, në lidhje me planin, në lidhje me asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe mbi të gjitha, nëse vihet re në fjalimet e tij, në të gjitha përmend shtimi i presionit ndaj Serbisë nga komuniteti ndërkombëtar. Komenton gjithashtu çështjen e vizave, pra heqjen vendimin e ministrave të Bashkimit Evropian për të hequr vizat për Kosovën, pra liberalizimin e vizave. Fjalia ndoshta më interesante që ka thënë, ndoshta është hera e dytë kjo që e thot në le të themi pak javë, është se shqiptarët duan ta shtynë Serbinë në luftë me NATO. E ndjekim çfarë ka thënë kësaj here. Potrebne su nam sve snage, svih dobrih i vrednih i važnih ljudi da prebrodimo ovo teško vreme. Ata duan që Serbinë ta shtyjnë në konflikt. Ata duan që Serbia të hyjë në konflikt me NATO-n. Ata i dinë që nuk është konflikt me ta. Duan që Serbinë ta shtyjnë në konflikt me NATO-n. Taj vishi oblik organizacije. Ai të shtiret si një lloj Zelenski, që unë të jem një lloj Putini, dhe kështu me radhë. Dhe kjo është ajo që ata po tentojnë. Këç po bëjnë gjatë gjithë kësaj kohe. Për fat të keq, për këtë, ata pa dyshim kanë mbrojtjen dhe mbështetjen e një pjese të konsiderueshme të komunitetit ndërkombëtar, dhe kjo nuk do të ndryshoj, sepse është fëmia i tyre. Tani kishin mundësinë që përmes të ashtu quajturës liberalizim të vizave, t'ju bëjnë presion autoriteteve shqiptare, të bëjnë atë që kanë detyrimin, jo atë që dikush mundohet ta rregulloj, apo atë për të cilën dikush flet për të përmbushur obligimin e vet shumë vjeçar, obligim që e kanë një dekadë, siç po e shihni, nuk u shkon në mendje. Kështu që këtë e kam ditur që nga fillimi, dhe për këtë kam thënë vetëm nga dalë, duke e ditur që po shkon në atë drejtim, dhe duke e ditur që ata nuk duan në asnjë mënyrë që të rregullohen marrëdhëniet dhe gjërat të normalizohen në rajon, sepse ata nuk duan normalizim. Të gjithë ata së bashku duan poshtërimin e Serbisë, tha Vučić. Ndërkohë, do të shikojmë çfarë po ndodh në Malin e Zi. Dim që më 19 mars do të kemi atje zgjedhjet presidenciale. Nga njëra anë është presidenti Milo Djukanovic që synon mandatin e tretë, një politikan veteran prej 30 vjetësh në politik, dhe nga ana tjetër duket që kandidati më serioz është Andrija Mandić që në fakt përfaqëson frontin serb.
Dhe nëse Gjukanovic dhe Mandic do të dilnin këta të dy në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale në Malin e Zi, do të ishte vërtet një rezultat shumë interesant, sepse do të tregonte se ku përfundon betejë që ka nisur tashmë, u bën të paktën 3 vjet që shohim këtë situatë, midis atyre që janë pro-Malazez dhe atyre që janë pro-Serb. Ndërkohë, vazhdojnë të bëhen përpjekje që të krijohet një qeveri i re me të njëjtën shumicë e cila kishte fituar më parë zgjedhjet. Pra, aktualisht kemi një qeveri teknike, një qeveri në detyrë të drejtuar nga Dritana Pazovic, por kemi edhe një kandidat për kryeministër që është Miodrag Lekić. Përpjekjet për të krijuar një qeveri të re nga majoranca e vjetër janë kritikuar dhe ka pasur një reagim jashtëzakonisht të hapur nga ambasada amerikane në Podgoricë. E ndjekim çfarë thuhet në reagimin e ambasadës. SBA-t janë shumë të shqetësuara për çdo përpjekje për të formuar një qeveri të re në Maltëzi, ose për të rindërtuar atë që humbi mandatin, ose për të shkurtuar mandatin e parlamentit bazuar në ligjin e ndryshuar për presidentin, deklaroi ambasada amerikane, duke theksuar se me rëndësi është organizimi zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare janë të nevojshme për të dëgjuar dëshirat e qarta të popullit malazez dhe për të zgjidhur ngërçin aktual politik dhe për të siguruar legitimitetin e qeverisë së ardhshme. Ndërsa në Bosnjë-Hercegovinë, lajmet kryesisht na vijnë nga deklaratat e presidentit të Republikës Srpskës, Milorad Dodik. Këtë herë i ka dalë punë, siç thonë në Kosovë, i ka dalë punë me ambasadorin amerikan, me Michael Murphy, ambasadori amerikan në Bosnjë-Hercegovinë. Dhe ka reaguar duke kërkuar që ambasadori të mos sillet si kryetari i një partie politike dhe si pas ti të mos mbështes komunitetin musliman në Bosnjë-Hercegovinë. E ndjekim çfarë ka thënë Dodik. Bashkëvolin së të ndënës shëma ke kështuaj. Ambasadori Michael Murphy duhet të ndaloj se vepruari si president i një partie politike në Bosnjë dhe Hercegovinë, ose si avokat i komunitetit islamik. A ish përfajsuaj si SBA-s dhe i bëjthirje që më në fund të filloj të sillet kështu, sepse durimi të gjithve ka fund, tha Dodik. Dodik tha gjithashtu se ligjet që Republika Srpska synon të miratoj nuk kanë të bëjnë me SBA-n dhe ekzistojnë në shtetet më të zhvilluara demokratike. Madje Republika Srpska do të kopjoj një nga SBA-t. Ndërkohë, në vendin tonë fqinjë në Greqi, patëm një aksident të tmerrshëm të përplasjes së dy trenave. Një tren pasagjerësh dhe një tren mallrash. Dhjetra viktima, dhjetra të plagosur, patëm protesta të dhunshme në rrugët e Greqisë, në Athinë, në Larisa, dhe sigurisht ishte një goditje shumë e rëndë për Kyriakos Mitsotakis, për kryeministrin, i cili do të çojë vendin e duhet ta çojë vendin në zgjedhje, nuk është se mund ta shtyjë pafundësisht afatin e zgjedhjeve. Por çfarë ndodh ndërkohë? Duket qartë që Mitsotakis dhe qeveria e tij po përpiqen të bëjnë një le të themi menaxhim të dëmit përmes masave qeveritare për familjet e viktimave. E ndjekim më konkretisht se çfarë po ofrojnë ata. Qeveria greke prezentoi paketën mbështetëse për të dëmsh përmblyer dhe mbështetur familjet e viktimave dhe të lënduarit të aksidentit fatal në Tempi të Larisës, ku 57 persona, kryesisht të rinj, humbën jetën tragjikisht. Jeta e njeriut nuk vlerësohet, detyra minimale e shtetit në këto rrethana është të lehtësoj dhe mbështes me modesti dhe respekt të afërmit e viktimave dhe të plagosurve të aksidentit tragjik të trenit në Tempi. Thuhet ndër të tjera në njoftimin zyrtar të qeverisë. Në paketën mbështetëse parashikohet një pension i posaçëm në favor të familjeve, fshirja e borxheve dhe kredive që janë marrë nga viktima ose nga familjarët, përjashtimi nga tatimet mbi trashëgimin, si dhe e drejta e emërimit në shtet për një pjesëtar të familjes së viktimës. Po ashtu qeveria e udhëhequr nga kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis është zotuar se do të mbulojë të gjitha shpenzimet spitalore për të dëmtuarit. Do ju ofroj studentëve që ishin në bord të drejtën e transferimit gjatë vitit kalendarik, si dhe pikë shtesë në provimet kombëtare të viteve 2023, 2024 dhe 2025.
do të ofrohet mbështetje psikologjike personalizuar falas të familjarve të viktimave, të plagosurve dhe pasagjerve, qoftë në zyra të posaçme, por edhe në shtëpi. Qeveria njoftoi gjithashtu se për të ofruar sa më shpejt shërbimet për familjet e viktimave, të lënduarve dhe atyre që ndodheshin në bord, po krijohet një strukturë dhe linjë telefonike posaçme për të mbështetur dhe proceduar shpejt të gjitha rastet për masat. Pjo grigora, ke pjo apotelizmatika. Ndërkohë në lajme të tjera nga rajonit, të cilat janë interesante dhe nuk kanë peshën e dhimbje si që është rasti i Greqisë, kanë të bëjmë pikërisht me komunitetin hebre. Në Maqedoninë e Veriut, Kryeministri Dimitar Kovacevski ka konfirmuar se një nga bashkësit që pritet të përfshihen në preambullën, pra në hyrjen e kushtetutës së vendit, janë edhe hebrejn, pra komuniteti hebrej në Maqedoninë e Veriut. Duhet rikujtuar këtu se debati më i madh në këtë vend bëhet për përfshirjen e pakicës bullgare në kushtetut, pra në hyrjen e kushtetutës. Por, me sa duket, nuk do t'jetë vetëm pakica bullgare, do t'kemi dhe komunitetin hebre dhe ndoshta edhe komunitete të tjera. Për të përfaqësuar në fakt edhe një Maqedoni të Veriut shumë etnike, por edhe për të plotësuar kërkesën dhe atë për cilën është rënë dakord me Bullgarinë, pra përfshirjen e pakicës bullgare në kushtetutën e vendit. Ndërkohë, në Shqipëri kemi pasur mbrëm një lajm të fundit ku Izraeli ka njohur zyrtarisht kontributin e Shqipërisë si vend i cili shpëtoi hebrejt gjatë luftës së dytë botërore. Duhet rikujtuar se Shqipëria ishte i vetmi vend ku numri i hebrejve në përfundim të luftës së dytë botërore ishte shumë më i madh se sa hebrejt që jetonin tek ne para luftës së dytë botërore. Duhet rikujtuar gjithashtu që Shqipëria ka rënë dakord e po punon për të hapur muzeun hebraik në qytetin e Vlorës. Do të kalojmë në një blok reklamash dhe do të rikthehemi përsëri bashkë, do të flasim për gjëra pak më kulturore, sociale, edhe si për një ditë të shtunë si kjo. Jemi rikthyer në studio pas këtij bloku reklamash, do të kalojmë tani në një pjesë ku të flasim pak më shumë për çështje sociale, për kulturën, sigurisht për shqiptarët që jetojnë jashtë kufive. Shkojmë në Luginën e Preshevës, do të flasim me Kujtim Sadriu, në është drejtor i Shtëpisë së Kulturës në Preshevë, por që mbulon Luginën e Preshevës. Ka pasur aty shfaqje interesante, veçanërisht shfaqje teatri, dhe po bëhen tashmë përpjekje të qarta për të pasur një ringjallje të jetës kulturore atje. Lidhemi me Kujtimin. Kujtim, përshëndetje. Përshëndetje, Lind. Faleminderit shumë që jemi ne në Ballkan edhe urime për një kalendar tashmë të aktiviteteve kulturore atje në Preshevë. Faleminderit nga ju dhe nga televizioni juaj që përcjellni në vazhdimsi situatën në Luginë të Preshevës, si atë politike dhe këtë kulturore. Okay. Flasim pak për kulturën sot, kemi folur shpesh dhe flasim shpesh për politikë, po kultura nuk është se na lën hapësirë në fakt gjitha këto zhvillimet në Ballkan që ti kushtojmë tamam vëmendje. Kujtim, ju e keni gjetur në fakt shpinën e kulturës atje, pa një kalendar aktivitetesh, dukej sikur nuk ndoste më asgjë. Dhe nëse njerëzit donin që të argëtoheshin dhe të ruanin gjallë frymën identitare shqiptare përmes kulturës, përmes artit, duhet të shkonin në Kosovë. Ndërkohë, shikojmë që keni punuar shumë që aty të ketë aktivitet kulturor. Çfarë keni bërë konkretisht? Po të them të drejtën se pas vitit 2020 që ke i gjithë pilobi në një kolaps nga COVID-19 dhe kalon shumë pasoja, një kosisht edhe me pushën e kulturës. Unë ka morë detyrën para 8 muajve dhe fatkesisht aktivitetet kanë qenë jo të regull ta në këtë institucion. Në vitet e 90-ta, kjo institucion Shtëpia e Kulturës Abdullah Krashtisa në Preshev ka qenë vater e realizimit të aktiviteteve kulturore edhe të gjitha teatrove nga Kosova për arsye se në atë kohë nuk kanë pasur mundësi të zhvillojnë. Me të marrën detyrën ka qenë në problemi teknik i nxemjeve të cilët me një afat rekord kam arritur me bashkëpunëtorët dhe stafin natyrisht të Shtëpisë së Kulturës dhe Teatrit të Preshevës. Ti rregullojmë dhe kemi pasur një sër aktivitetesh. Fillimisht kemi pasur 5 filma nga që janë na i kanë dhuruar kinematografia e Kosovës, të shfryzoj rastin të përshëndes, do të thonë të cilët kanë qenë premierë, dhe kështu gradual do të thonë filloi të kthehet një frymë e mirë të qytetarët për të përcjellë aktivitete kulturore këtu në Shtëpinë e Kulturës. Pa harruar të ceki që një traditë e kamotshme është, domethënë që mbahet në Preshevë ditët e komedisë shqiptare, ku kemi pasur 5 shfaqje do të thotë ka Kosova, Maqedonia,
fatkeqësisht nga Shqipëria nuk kemi mundur se kejt në fund të vitit, si kur që e ka ma herët kanë qenë për të menjenuar problemet teknike, po me gjithat edicionin e 17, ditët e komedisë shqiptare këtë vete kemi vitin e kaluar e kemi realizuar. Natyrisht, tani i vetëm se kemi bërë përgaditje dhe do t'i dërgojmë ftesave të gjithë teatrove në Kosovë, në Maqedoni, në Shqipëri, që në ku për parashohëm diku nga 15 shtatorit të këtë vitit të realizojmë. Do të kemi pra një shfaqje, një letemi një lloj festivali të shfaqjeve teatrore atje në shtator? Po, në shtator do të thotë do të jetë për 5 ditë, në shtator 7 ditë, varësisht se shfaqja do të marrin pjesë dhe do ta shohim se sa ditë do të zgjasin. Natyrisht do të përpiqemi për 7 ditë të realizojmë, po varet krejt se sa do të ketë interes dhe si kemi mundësitë ne dhe teatrat që do të marrin pjesë këtu. Sa më rëndësi do të ishte kjo për shqiptarët në luginë e Preshevës? Të bëhen kryeqendër e teatrit, qoftë edhe për 7 ditë, për një javë. Ju e thatë që edhe ma herët që i lartë, po unë mendoj që kultura thënë gjdo kufi. Kur vinë, dhe me thonë, teatrit nga gjitha trojët shqiptare, me të vërtet, na japin një shpres jetë dhe morëmi një forë që dhe me thonë që nuk kemi të vetëm, se ata janë, dhe me thonë, prezent fizikisht në vendin tonë, në Preshevën tonë. Kështu që parruar të aceke që para dy jave kemi pasën premierin e shfaqës më të redën, të që për herë të parë, teatri i Preshevës ka pasë një trup me 14 pjesë marës. Këtu, shfaqë e cilja quët Vdekje e Hishme, të autor me gjithë Mehmetit nga Preshevë, në regji të Kastriot Saqipit, po ashtu nga Preshevë dhe që të dy jetojnë në Prishtinë. Kjo që ka marë këtë iniciativë është që për të bërë një tentativë për të rikthyer kuadrët tona të cilët veprojnë në Kosovë, në Maqedoninë dhe Shqipëri, për arsye se Preshevë i ka dhënë shumë edhe Maqedoninës e Kosovës, pavarësisht po edhe viteve të fundeve ka plot preshevarë që po jetojnë dhe veprojnë në Preshevë, po përpiqem që në një farë mënyre t'i kthejmë ata dhe njëkohësisht edhe fëmijët e tyre që mos harrojnë kurrë që do thotë prejardhjen e kanë nga Preshevë, po pse jo që të bëjnë një tentativë që ata të rikthejnë dhe të vazhdojnë jetën në luginë të Preshevës. Si ka qenë reagimi i shqiptarëve, i spektatorëve preshevar për këtë? Linda, të them të drejtën, unë mbaj mend nga fëmijëria ime se kino e Preshevës në atë kohë, në kohën e Jugosllavisë, të them, ka pasur shikueshmëri jashtëzakonisht të madhe, salla posedon diku 600 vende dhe çdo herë ka qenë e stërbushur. Dhe tash jemi në një egzot i cili po mbizotron jo vetëm në Preshevë, po në gjithë Ballkanin, kur të rinjt vazhdojnë të ikin drejt shtetit të bashkimit evropian, dhe në premierën e kësaj shfaqje, do me thonë, ka qenën e stërmbushur, në 700 kanë qenë pjesë marës në salë dhe diku në 200 qytetarë të cilët janë detyruar të kthehen për arsye se nuk ka pasur vend për cilë shfaqjen, po shfaqja cilja tani do të jipa, do të repizohet disa herët këtu në Preshevë, pa në qershor, do në thote, kemi filluar përgaditjet tam të adërgojmë në Zyrit të Zvicrës për bashkëpunëtarët tonë, njëkohësisht edhe në Prishtinë dhe në troje tjera shqipe që të dërgojmë këtë shfaqje për të pasë mundësinë shqiptarët tjerë për të parë. E qartë, në fakt, problemi kryesor atje është si të ruhet identiteti shqiptarë, si të bëhet që njerëzit të mos ikin dhe të vazhdojnë të jetojnë në luginën e Preshevës, pra aty ku kemi tokën, të kemi edhe njerëzit. Si ndikon arti dhe kultura për t'i mbajtur njerëzit aty, po dhe për t'ju dhënë një ushqim shpirtëror, se shumë i rëndësishëm në Shqip? Po, fatkeqësisht, njerëzit çdo herë janë pesimist, unë mendoj që unë për veti jam optimist dhe pashfrizuar të gjitha masët kur nuk mund të bëjë një konkluzion që sikur që thonë që nuk mund të bëhet, çdo herë mund të bëhet. Në këtë shfaqje ku atje ka më herët kemi angazhuar 5 gjimnazistë, të cilët i kanë motivuar dhe kanë nxitur për të marrë hapat drejt regjistrimit të fakultetit të vetarti. Me këta 5, tani janë ardhur edhe 10 të tjerë të cilët jemi duke kemi bërë, vetëm se kemi filluar me punëtorinë teatrale e cilët do të shëndrohet në teatrin e të rinjive. Po ashtu shembull kemi bërë edhe audicionin me nxënësit e shkollave fillore nga klasa e 3 deri në të 8, ku edhe me ata do të fillojmë të bëjmë dy shfaqje të cilët po shpresojmë të realizojmë për një qershor. Kështu që ne i kemi dhënë mundësi dhe po bëjmë të pamundurën të mundur për të kyçë rinin dhe për t'i dhënë, për t'i nxit ata, për të ruajtur identitetin ton përmes kulturës, njëkohësisht edhe për të rritur teatrin e Preshevës, të cilin e kemi është themeluar në vitin 2017. Kur ekziston vullneti, padyshim që ne
do t'ja dalim më tan dhe do të bëjmë më të mirën gjithë bashku me rinin tonë preshin. E qartë. Kujtim, ajo në fakt që edhe na intereson, po dhe është e rëndësishme për ta mbajtur gjallë jetën kulturore dhe artistike atje, nuk është thjesht dëshira, vullneti i mirë. Sigurisht që duhen financime, duhen para. A keni ju financim, a merrni diçka nga buxheti i Serbisë, a mjafton apo është simbolike? Shtëpia e kulturës, domethënë për aktivitetin kulturor diku ka 25.000 euro buxhet gjithsej. Dhe ato e kam menaxhuar në mënyrë minimale, edhe kemi mundi të realizojmë të gjitha ato që i përmenda më herët. Në vitin e kaluar, do të thotë, është financuar renovimi i skenës nga Ministria e Kulturës diku me 40.000 euro. Si vjet, kam aplikuar për aktivitete kulturore për një festival balkanik të folklorit që mund të realizoj këtu. Edhe po presim përgjigje, do të thonë se ku në maj do të na kthej Ministria e Kulturës në Republikën e Serbisë. Për çfarë festivali balkanik bëhet fjalë? Festivali balkanik do të për arsye se Preshevë është rrethohet nga Maqedonia, Bullgaria dhe kemi këtu Rumun dhe këtu do të marrin pjesë do të thotë 5 ansamble folklorike, natyrisht nëse aprovohet projekti jonë në Ministrinë e Kulturës, do të marrin pjesë do të thotë ansamble shqiptare, serbe, maqedone, bulgare, rumune dhe maqedone në Preshevë në Qershor dikur ku kemi para parte do ta realizojmë. Ta gjysma e Ballkanit. Gjysma e Ballkanit e bie. Po. Ndërkohë, me qeverinë e Kosovës, aty është premtuar ndihmë. Nuk e di a keni marrë ndihmë financiare nga Kosova? Lind, për fat keq, qeveria e Kosovës ka ndarë diku 1.500.000 euro dhe për fat keq, domethënë këtu janë nuk është mbështetur asnjë institucion kulturor, edhe publik do të thotë që është, po vetëm se janë mbështetur organizata fiktive të cilat janë hapur mrena natës dhe ju kanë dedikuar shuma prej 40.000, 50.000, 60.000 euro. Do të thotë që një organizatë jo qeveritare nëse si nuk e ka një bagazh në fushën e kulturës apo cilë do fushë, do të thotë nuk mund të ndohet që basi të shpallet konkursit të themelohet organizata dhe me njëherë të ndohen ato mjete. Ato mjete kanë qenë të keq përdorura në mënyrë brutale, duke i anashkaluar disa individ të cilët me të vërtetë meritojnë, po 80% unë mendoj ka këtë ndështrimi jem që ajo ka qenë shpërlarje e parash nga qeveria e Kosovës në Lugin të Preshevës, ka raste që janë financuar edhe student, ato nuk posedoj fakte, por me të dëgjuar, po për të time të falsifikuara, vetëm e vetëm për të nxjerrur mjetet. Në fushën e kulturës dhe institucionet publike nga këto mjetet të qeverisë së Kosovës, do të thotë nuk është mbështetur asnjë institucion arsimor, as kulturor, do me thonë që i përkasin institucioneve publike që janë në kadër të komunës së Preshevës, komunës së Bjanocit dhe asajnë të Medvegjës. Ky fond është derdhur, do të thotë, nga Këshilli Nacional Shqiptar, ku ata ai këshill nuk gjeti unitetin nga qeveria e Kosovës, por gjeti unitetin nga qeveria e Beogradit, gjeti respektivisht nga kryeministra Ana Brnabić. E kuptoj, e kuptoj. Kujtim, ti ke qenë edhe politikan, dhe ndoshta një politikan atipik në Luginën e Preshevës. I ndjek zhvillimet, e sheh çfarë po bëhet, gjithë ky presion në dialogun Kosovë-Serbi për të arritur një marrëveshje për normalizim të plot të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Duke në fakt që synimi është për të mbyllur një kapitull në këto marrëdhënie kaq të vështira dhe për të mos lejuar përsëritje krizash, siç edhe kemi parë në fakt në veri të Kosovës. Në Preshevë, a ndiqet çfarë ndjesie është në lidhje me këtë dialog, duke pasur parasysh gjithmonë që Lugina e Preshevës nuk është pjesë e dialogut, nuk u bë kur pjesë e dialogut? Po, të thëmë të drejtën, është thot një fjallë populore, kur një teshë shqipët ka lauz nuk donë, të teknikë është të e përdori. Për jashtim të presidentit Thaçi, do me thonën që inicoj një debat për shkëmbim të teritoreve, kemi pritur dhe nga këtyre ministri Kurti, i cili ka premtuar shumë, që do të afus në agendën e bisedimeve Luginën e Preshevës në Bruxelles, mirë po deri tani kjo nuk ka dodhë. E vetëmja shpres për të shfëtuar ne nga Lugina e Preshevës është ideja e ish presidentit Hashim Thaçi, do me thonë dhe stabilitet për të nduar
në Ballkan, vetëm për mendimin tim është shkëmbimi i territoreve mes Preshevës, Bujanocit dhe Medvegjës dhe tri komunave të veriu të Kosovës, të cilët të shkojnë me Serbinë. Nëse kjo nuk ndodh, që duket goxha tani duket e pamundur të ndodh. Çfarë duhet të bëhet? Si duhet të zgjidhet? Nëse kjo të ndodh, fati i Preshevës do të ngjajë atë fati të Çamërisë. E rënd kjo kujtim. Është rënd kjo realiteti, edhe fatkeqësisht spektri politik në luginë të Preshevës nuk është unik dhe nuk janë të përcaktuar, nuk janë të vendosur për arsye se dëshirojnë pak të shkojnë me Beograd, pak të shkojnë me Prishtinë, pak të shkojnë me Tiranë dhe nuk kanë një platformë, domethënë të cilët të kërkojnë dhe që janë të vendosur në atë çka kërkojnë. Shpesh herë kanë thënë që ne kërkojmë reciprocitet me serbët e Kosovës, përderisa kanë bojkotuar serbët e Kosovës, parlamentin e Serbisë, shqiptarët e luginës së Preshevës asnjëherë nuk e kanë bojkotuar. Do thotë nuk janë të definuar, edhe pse ekziston shembull një referendum i vitit 1992, po këta nuk punojnë atë drejtë. Do thotë vetëm kur paraqitet interesi personal e lloj Prishtinën drejtohen ka Beogradi, rasti konkret i fundit për shembull dhe kemi emërimin e ushtruesit të detyrës të Këshillit Nacional zoti Rakme Mustafi, i cili ka thënë vetë ka deklaruar me gojën e vet se unë nuk pranoj të emërohem nga ministri i Republikës së Serbisë apo kryeministri i Republikës së Serbisë, ka shkuar në Prishtinë dhe nuk kanë lidhur unitet të gjitha subjektet politike dhe në të kundërtën prapë ka ardhur dhe në mënyrë të fshehur azi ka shkuar, ka bërë takime në Beograd me ministrinë dhe prapë është emëruar, do të thotë ushtuesi detyrës së kryetarit të Këshillit Nacional. Një politikan pa parime, pa dignitet, nuk mund të sjellë fat shqiptarëve të luginës së Preshevës. Ku shpesh herë cekë dhe them, do të thonë atë thënien e Ukshin Hotit, i cili ka thënë bëje ose vdes për të ndalur vdekje. Këta nuk morën asnjë veprime, mbi të gjitha kanë interesin material dhe për fat keq fati jon ka ardhur deri këtu ku jemi sot. Edhe si është duke shkuar, do të shkojë edhe më keq nëse nuk ndërmirret diçka. Kryeministri Kurti nuk e ka futur në agjendën e bisedimeve luginën e Preshevës, edhe për neve fatkeqësisht deshtum apo nuk deshtum dritë nuk shohim. Po çfarë e pengon? Çfarë dhe kush e pengon unifikimin e klasës politike shqiptare në luginë për të paktën për gjëra kardinale, thelbësore që janë shumë të rëndësishme për të gjithë shqiptarët që jetojnë atje? Thash lind, paria dhe interesi personal dhe material dhe partia, asgjë tjetër. Do të thotë kurkush nuk e sakrifikon veten për popullin, po të gjithë janë politikanët në gjendje ta sakrifikojnë popullin për të arritur interesat e veta personale, partijake edhe ato familjare. Kjo është realiteti. E qartë. Edhe një pyetje kujtim. Më 18 mars ju e dini që mbahet takimi në Ohër. Ndërkohë më 17 mars opozita serbe, Tveri, Savetnici dhe të tjerët, patrulla popullore kanë paralajmëruar një protestë të madhe në Beograd. Mendoni që ka rrezik që të kemi edhe tensione në luginën e Preshevës? Me gjithmonë nëse, jo vetëm për datën 17 në fakt që mbahet kjo protestë, por edhe nëse në datën 18 mars, gjithçka do të shkojë mirë dhe do të kemi një nënshkrim, një përfundim të kësaj marrëveshje, mbyllje të kapitullit. Në Preshevë nuk besoj që do të ketë ndonjë trazir apo ndonjë eskalim të situatës për arsye se edhe fatkeqësisht se edhe ka rradhë morali tek qytetarët duke e parë që nuk kanë domethënë një dënë zgjidhje për ne. Sa i përket shembull në Beograd, unë mendoj se presidenti Vučić ka gjithçka në kontroll dhe nuk besoj që mund të ndonjë eskaloj ndonjë situatë edhe në Beograd, për arsye se ka pushtet absolut, i ka mediumet në kontroll. Ne kemi pas protesta edhe më herët që kanë zgjatur për disa ditë ato protestat vllaja. Mirpo është shuar kanë arritë, do me thonë që ta kapin dhe ta minimizojnë ato proteste. Edhe këto besoj si në atë formë do të kaloj. E kuptoj. Kujtim, të falenderoj shumë që ishe me ne në Ballkan dhe diskutua më shumë art dhe kulturë sot se sa politikë, gjë që nuk e kemi luksin ta kemi në përgjithësi për shkak të zhvillimeve të jashtëzakonshme politike në mos në një vend tjetër të rajonit. Fokusi sigurisht shëmbetet në dialogun Kosovë-Serbi, sepse është më rëndësishme të shohim si dhe sa do të mbyllet një kapitull i këtij konflikti që nuk ndikon vetëm në Kosovë dhe në Serbi, sigurisht ndikon në luginën e Preshevës dhe në fakt ka një impakt, ka një ndikim rajonal. Faleminderit shumë. Faleminderit nga ju që përcjellni çdo aktivitet tonë. Faleminderit. Shpresoj të takohemi së shpejti. Patjetër. Faleminderit.
Miqtimi isha me kujtim Sadriun, është drejtor i Shtëpisë së Kulturës në Luginën e Preshevës, po ka qenë edhe një nga politikanët shqiptar në Luginën e Preshevës. Ndërkohë, për pjesën e fundit, kemi punuar dhe kemi përgatitur në fakt diçka që edhe është për te politikës, por edhe është pjesë e politikës. Çfarë ndodh? Në kuvendin e Kosovës diskutohet një projekt ligj që ka të bëjë me fertilizimin, pra me lindjen per se. Dhe debati më i madh ka qenë brenda për brenda deputetëve të lëvizjes vetëvendosje. Pra një deputet i lëvizjes vetëvendosje që e kundërshton projekt ligjin, duke kundërshtuar që një grua, një femër, një vajzë të ketë të drejtë të ketë fëmijë edhe pse nuk është e martuar, ndërkohë që Saranda Bukujevci, po nga vetëvendosje nën kryetare e parlamentit, e ka kundërshtuar ashpër, madje duke dhënë edhe informacione personale në parlament për një çështje si kjo, duke mbrojtur të drejtën që me ose pa një burr, po themi në martesë, vajza ose gruaja të ketë të drejtën e amësisë, pra të ketë fëmijë. E ndjekim debatin e tyre. Kuvendi Kosovës ka diskutuar projekt ligjin për shëndet riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor. Deputeti vetëvendosjes Eman Rahmani ka qenë kundër duke thënë se projekt ligji duhet të rishikohet pasi sipas tij cënon familjen. E drejta e fertilizimit u japet edhe vajzave të pamartuara, por edhe çështje të tjera të cilat u folën me nga deputet parafons. Andaj unë personalisht nuk do të marr pjesë në këtë votim. Dhe kisha kërku nga ministri që ta tërhez. Por nën kryetaria kuvendit, Saranda Bogujevci, e të njëjtës parti, ka theksuar se nuk duhet me doemos të ketë një burë me të cilin martohet për të bërë nën. Unë, për diri sa nuk e kam pas mundësin të jem në lidhje, apo të jem në lidhje martesore, ose çfarë do formet të tjetër, kam dashur me u bë nën. Edhe unë duna me qenë e limitume në bazë të asaj që e the, vetëm pse një shoqëni mendon që një norm duhet me qenë në një formë të caktume. Edhe për deri sonë kam dashë më bëhë non, për mu ka qenë me rëndësi, qëpar ka ofru shkenca për më mundësu qatë të drejtë. E jo më ma determinu një burë, që në duna do e mos me pas një burë me të cilin martohem, për me pas mundësin me u bëhë non. Për fat jetojmë në një kohë ku shkenca dhe teknologjia kanë ecur kaq shumë, dhe sigurisht e mundësojnë amësin, pavarësisht nga një burr ose jo. Dhe në fakt, debati me Saranda Bogujevcin ka hasur një mbështetje shumë të madhe, pavarësisht nga spektri politik, pra nga zonja deputete nga partitë ndryshme politike në Kosovë, që kanë mbështetur qëndrimin e saj, pra për të drejtën e femrës për të patur fëmijë, pavarësisht është e martuar ose jo. Miqtimi, ky ishte Ballkani edhe për sot. Vazhdoni të na ndiqni në televizion, në radio, në 105FM dhe në platformën tonë abcnews.al. Do t'ju lë në shoqërinë e kolegut Arlind Isa, ndërsa bashkë do të shihemi të hënën.